Organizimi i aktiviteteve të ndryshme në kuadër të 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas, tashmë është kthyer në traditë edhe në qytetin e Durrësit. I tillë ishte edhe aktiviteti i sotëm Manifest për të drejtat e grave, ku nën moton fuqizimi i gruas, fuqizimi i familjes dhe shoqërisë, mblodhi bashkë gra të shumta nga institucione dhe shoqëria civile, si dhe aktivistë organizatave të ndryshme për barazinë gjinore dhe të drejtat e njeriut. Fjala e gruas ishte në qendër të këtij aktiviteti, ku disa prej tyre përcollën mesazhin e vlerësimit, respektit jo vetëm ndaj gruas, por dhe ndaj familjes dhe shoqërisë si pjesë e përpjekjeve për arritjen e barazisë gjinore në të gjitha fushat. I pranishëm në këtë event të rëndësishëm për gruan shqiptare, ishte edhe kryebashkiaku Vangjush Dako, i cili në shenjë respekti dhe mirënjohje për kontributin e gruas në shoqëri, shpërndau disa certifikata mirënjohje për 8 gratë të spikatura në fusha të ndryshme të jetës.